Unë po na gabim anona, gabim. I drejtë, i dim. I drejtë, i drejtë, i shqipshara pa nona. 3 ditë pa gjumë tu flet aeroport, pa la. Piva 8 birra, një dhe orë në lokal, i dhash kafe, mërë motrë shime, mos e pift. Oja shqipsha motrën. I dhash kafe, vetën, hallegji. Jo va këto motrën shima, të shko, respektet të dimaj. Pa ke bes ke pukjanët? Thë respekt nga plak. Kam qenë mërditor, kam në shoh nga puka, po nuk jam kështu më nënë. Pa qenë që në morë, ku hëra shishën respekt, që thash polici. Vetëm këtë do ma thoni, në, nuk e maj men, pasha Allahun, e kam qenë me i shoh nga firi. Këtë nuk e maj men. A kam thonë pa horë shishën, a hora shishën. Këtë nuk e maj men, pasha Allahun. No, në hakun dhe e marrë shumë shpejt, se në Europë të shihet motra. Jo, respekt do plak. Në Europë të shkërdhet motra, në Europë. Në Europë nuk të lejnë shqiptarët. E që pasi këtë respekta. Pa dhe këtë më tufi. Me i bjerë. A, e na Skopje. Na, yes. O nona, që ti gjuarë se jam isha nona hallegji. Po mirë, si i tash? Nuk i unë një ka se ora bukur. Nuk e di respekt o nona, po ati o nona, për mërditor kam shok sa dush, mërditor. Po, puk janë kam. Duke di e nona, si nuk i vjen ron nga vetje, por nga respekta blek. Që thot të më nimonte, ma dha qinqe ma ka marrë, pasha zotje, për këtë bukë. Ma thonë fyti kjo bukë, inshallah. Nuk e di kush është nga puka nona. O nona kam qenë i pi respekt o plak. Kam qenë i pim, pasha Allahun. Nuk kam qenë i maru, mua aty e nona të më rritje, të më fusin dajak. Nuk kam qenë i maru, më vëjem. Nuk kam qenë i vdek. Edhe nuk kam qenë i vdek. Po ati që do i shihet mota shumë shpejt do i shihet. Këto e kanë të respekt o plak. Se respekt ka nuk shkojnë në për polici. Po që do t'i qim, motën do t'i qim. Po jo, nona, po kja nuk e di respekt. Respekt e për firakët, ja honë kësha zemrën, fala edhe Guqit. Bo një meme, Guq, të rujtë Allahu, inshallah, familjen dhe vllajem. Respekt e se kam shok nga firi, që firakët më kanë imu. Tani një më i shok nga firi e nona. Kele ka emrin, rrinë rrinë Islam. Respekt e për firak, u shoh firak, ja honë kësha zemrën. Uri zotë e nona. O, biznes, unë them policaj, mund ta qi motrën.